Shohim në se këto kalkulime, në se këto llogari i bëjnë edhe në selinë e Partisë Demokratike, si është atmosfera atje teksa socialistët përgatiten për fest, çfarë ndodh me demokratët? Arestina Skënderin e kam në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë. Arestina, të përshëndes, çfarë po ndodh aty? Si duket atmosfera? Të përshëndes Denisa, në fakt në Selim Blu duket pra se nuk ka tani më një entuziazëm si ç'ishte ai më një herë pas mbylljes zyrtare të votimit të zgjedhjeve të 25 prillit. Mbështetësit demokrat, por edhe vetë shtabet elektorale nuk janë parë më të vinë pranë selisë demokratike. Në fakt kemi parë kreun e Partisë Demokratike, i cili ka qëndruar gjatë gjithë kohës në Selim Blu, por dhe kandidat për deputet nga zonat të Tiranës si zonja Jorida Tabaku apo zoti Berind Këlliçi të vinë pra në Selim Blu. Gjithashtu aleatët e zotit Basha pra Aleancës për Ndryshim, vetëm dy prej tyre janë parë, ka qenë zoti Mediu dhe zoti Shpëtimi Drizi, të cilët pra ndodhen ende në Selim Blu, ndoshta po vijojnë pra takimet me kreun demokrat, por jemi të pritje edhe të një dalje mediatike pra nga Partia Demokratike, qoftë për rezultatin apo në rast se do të kenë mesazh për gjithë situatën në të cilën ne ndodhemi aktualisht. Kush pritet të dalë? Pritet të dalë vetë zoti Basha apo drejtues të qarqeve? Kush do ta mbaj përgjegjësinë, le të themi, apo këtë dalje të parë publike për të pranuar rezultatin? Në fakt, Denisa, ne prej orësh jemi duke pritur pra një person që duhet të dalë për deklaratë të mbajë përgjegjësi apo të jap mesazhe për këtë situatë ku ne jemi, por me sa duket ende nuk kemi pra një person të përkatës, le të themi, apo të spikatur që do të dalë edhe do të jap mendimin apo mesazhin, deklaratën në këto momente edhe për mediat, por vlen të theksoj tu, Denisa, që ka pasur një reagim në për këtë rezultat Partisë Demokratike, ka qenë pikërisht zoti Fatbart Kadilli, i cili ka bërë edhe një status në rrjetet e tij sociale, teksa ka theksuar se tani më pra kreu Partisë Demokratike duhet të jap dorëheshjen, pasi është hera e tretë që po merr pjesë në zgjedhje dhe duket qartë që është humbës dhe nuk mund të fitojë. Në të njëjtën krohë, zoti Kadilli ka bërë pra ka hapur dhe një herë ka bërë ftesë se është do të jetë kandidat pra në rast se do të ketë zgjedhje brenda Partisë Demokratike, ku theksojmë këtu nëse zoti Basha pra do të jap dorëheshjen pas rezultatit. Në fakt duhet të presim ende derisa të kemi një rezultat final, por me sa duket pjesa më e madhe e votave tani më janë numëruar dhe duket që Partia Socialiste është ajo që e kryeson deri më tani fitoren e 4 viteve të ardhshme. Kujtojmë pak për shikuesit, Angelo, si ka qenë Partia Demokratike, sa mandate ka siguruar në 2017 në rang kombëtar? Për Tiranë në rang kombëtar nga 43 mandate kemi ka përcyer tashmë në 59. Është një rritje e cila së bashku me aleatët ka prodhuar mandate në shumë zona, si për shembull Fieri, Elbasani, Durrësi, por le të themi një pjesë e madhe janë thithur nga Partia Socialiste, pra janë humbjet e Partisë Socialiste dhe në disa raste si Ndibër kemi le të themi edhe vetë rezultatin e Partisë Demokratike. Ndërkohë, Arestina, nga këto 59 mandate në krahasim me zgjedhjet e 2017-s ka një rritje Partia Demokratike me përfaqësimin e saj në kuvend, madje shumë prej kandidatëve që kanë siguruar, që mendojnë të paktën se kanë siguruar një vend në kuvendin e ardhshëm, pasi do duhet shohim edhe numrin e votave për secilin nga kandidatët, janë shprehur të bindur se kjo është një arritje, është një rritje e Partisë Demokratike, por ende nuk flitet për një parti demokratike në opozitë apo jo. Ende nuk është artikuluar nëse do të pranohet rezultati, nëse do të jetë një opozitë konstruktive në parlamentin e 4 viteve të ardhshëm apo nëse do të ketë një kontestim të rezultatit. Denisa, si që thate dhe ju ende, pra nuk ka një person që dali që të marë përgjegjësit apo të pranojnë rezultatin, ose ndoshta të jurojnë dhe fitoren kundërshtarit, por duhet theksuar, pra që në momentin e parë që ka pasur një fitim nga anë e Partisë Socialiste në njësi numër 10, Partia Demokratike me njëherë ka dalë me deklaratë dhe ka theksuar se në këtë zonë pra janë rritur ndjeshëm, edhe pse ndoshta këto vota pra të qytetarëve nuk janë përkthyer në fitore për Partinë Demokratike, qoftë në njësi numër 10, por edhe në njësi të tjera apo qarqe, ku në fakt realisht Partia Demokratike ka parë rritje. Vlen të theksojmë dhe qytetin e Korçës, aty ku në fakt nuk pritej pra që të kishte një numër kaq të lartë votash nga qytetarët përkundrejt Partisë Demokratike. Pra, në krahasim me 2017, Partia Demokratike është rritur ndjeshëm, qoftë me vota, por më pas të përkthyer edhe nga mandatet, por me sa duket kundërshtari këtë herë ka fituar akoma dhe më shumë vota, duke ja kaluar dhe duke kryesuar deri më tani rezultatin e votave të
25 prillit. Dhe më shumë se sa pranimi I rezultatit Arestina, ajo çka përbën kuriozitet e pritet me interes edhe në orët në vim, shpresoj që të ketë një reagime për të mos u shtyrë për ditë të tjera teksa socialistët do të festojnë pas ditën e sot me sigurimin e një mandati të tretë. Ti më përmende pak më parë statusin e zotit Kadilli, ofrimin e tij, vetë ofrimin e tij për të kandiduar si kryetari I Partisë Demokratike, si dhe ka kërkuar dorëheqjen e zotit Basha. Si është pritur kjo deklaratë e tij pranë selizë blu nga zërat në korridoret e Partisë Demokratike? E kanë komentuar këtë apo tani vëmendja është tek rezultati përfundimtar le themi, I cili një panoramë të qartë ka dhënë 74 mandate PS 59 Partia Demokratike. Në fakt Denisa duhet theksuar se zoti Katilli ka qenë ish deputeti Partisë Demokratike, por aktualisht në Selim Blu ai pramban dy pozicione, atë të anëtarit të kryesisë Partisë Demokratike, por edhe të anëtarit të Këshillit Kombëtar pikërisht këtu, pra në Selim Blu. Në fakt nuk ka pasur asnjë reagim menjëherë pasi zoti Katilli flasim këtu për një le të them për një deklaratë zyrtare nga vetë demokratët, por nga ajo çka kemi dëgjuar jashtë kamerave kemi parë persona apo mbërtesë demokratë të cilët nuk e kanë cilësuar pra zotin Kadilli si një person I cili mund të bëjë le themi një revolt kundrejt zotit Basha në këto momente që ne ndodhemi nuk ka pra nuk ka kandidat për deputet të cilët mund të flasin edhe pse shpeshherë jemi drejtuar dhe me pyetje pra ende nuk ka le themi prononcime nga ana e Partisë Demokratike por me sa duket deri në fund le themi ndoshta numërimit të votave por të fundit por edhe pas pak minutash mund të kemi një deklaratë zyrtare pra nga Partia Demokratike por ende nuk e dim fokusin kryesor se cili do tjetë pranimi I rezultatit, do të kenë ndoshta raste ku ka pasur shkelje ligjore apo kemi pasur edhe shitblerje të votës. Mbetet për t'u parë në minutat në vijim. Dhe do doja Arestina e dëgjoj në fakt edhe në nëzë kolegët I dëgjoj kolegët e tu teksa raportojnë nga Selia Blu por do doja një pamje të selisë Partisë Demokratike nëse dhe operatori në ndihmon në këto momente pasi pas pak do të zhvendosemi në sheshin Skënderbej atje ku po bëhen edhe përgatitjet e fundit për festën e socializmëve do doja të shihja pak atmosferën edhe përmes pamjeve në Selim Blu mbaj mend banderola e madhe Shqipëria fiton në krye të selisë blu por si është situata sot ku edhe mbështetës duket se nuk ka. Po, Denisa, me anë të operatorit do të shohim dhe një pamje më të gjërë në Partinë Demokratike, ku shohim pra që nuk ka mbështetës demokrat apo persona që të ndodhen aktualisht në Selim Blu, si që umësuam pra të shihnim në momentin e parë që umbyllë dhe pjesa e numërimit, pjesa e votimit më falit të votave, por duket që entuziasmi tani më ka mbaruar, këtë e pamë në fakt edhe që me nisjen e ditës, ku të pare që ishin në Selim Blu, ishin thjesht punonjësit e medias dhe askush tjetër, më pas vijuan pra me ardhje në kreut të Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha, pra mund të themi se ka një qetësi absolute në Selim Blu aktualisht.